Vendimi i gjykatës këtë herë Trim Vukshit i solli lot gëzimi. I cili ka përfituar. Kjo pasi që pas 5 vitesh sorollatje nëpër institucionet e drejtësisë. Ky u shpalli pafajshëm. I pandehuri Trim Vukshi me të dhëna personale si në shkresat të lëndës, kuptim të njënit 363 paragrafi 1, nën paragrafi 1.1 të këtë PPK-s, gjerohet nga akuza. Vukshi po akuzohej për grabitje në bankën Ria në Gjakov. Edhe pse e ndjente vetën të pafajshëm, lirimi nga akuza a vjedhjes ishte e papritur për të rion. Me të ka të drejtën se kom prit këtë lëmiq, se kom besu. Jo, pa, shazot. Me stres, që me thonë, së më thuj që, po të që se po më ndërën rapet, të është se besoj që, po që është zotit, e. Mirë po ndryshë nga Trimi, kishte menduar avokati i ti, Arbër Gutaj. Drejtësia e vë në vend, ishte diçka e pritshme për të. Ky vendim, për ne si mbrojtje, ishte i pritshëm edhe pa tjetër që nga bën me undi edhe krenar edhe mirë. Klan Kosova raportoi qysh në qershor të 2021-s, se Vukshi posedon të dëshmi që nuk e kishte kryer krimin, dhe po qëndron të padrejtësisht për 2 vite në borg, me dënimin prej 3 vjetë të gjysmë. Tutje emisioni Kiks Kosova filloi hulumtimin dhe raportimin lidhur me provat që vërtetonin se Iriu nuk kishte në vendin e ngjarjes atë natë.